Vi pas 21 vitesh, shikoj që ka shumë ndryshim, një qytet i vogël, po i bukur, me një panoramë magjepse, i pastër. Shikoj dhe ndjej shumë kënaqësi që vizitor nga gjithë bota, ka shumë, domethënë, vizitor nga gjithë bota, ka një potencial shumë të madh për turizmin dhe shikoj që është në merë çdo ditë më shumë prioritet që zhvillim. Këtu në Tropoj, përveç se natyra e bukur që i ka falë Zoti, është edhe njerëzit janë shumë mikpritës, shumë dashamirës. Ka dhe perlen alpine shqiptare Valbonën, një tjetër mrekulli. Bjeshkët, mandej nga aty bjeshtë e Nemuna. Këtu në qytet ka shumë pika turistike, por unë preferoj hotel Shkëlzenin, që dikur quhet edhe turizmi i qytetit, është rinovuar si pas stilit bashkohor, e përgëzoj shumë edhe pronarin e këtij hoteli, që ka bërë një punë shumë të madhe dhe të shkëlqyer për qytetin, për tregun tonë. Jo vetëm tujt, po edhe unë që jam lindërit këtu, më ma gjepse dhe ngelesh i manitur, ngelesh dhe më thënë me shpresën, ke dëshirë të vish për sëri. Kjo është diçka shumë e mirë dhe mendoj se në të ardhme do ketë edhe më shumë zhvillim, më shumë vizitor, po më habit shumë numri i vizitorve të huaj, që vinë nga të, sidomos nga Europa Perëndimore, nga Izraeli largët, nga Australia, Zelanda e Re, pra është një fluks shumë i madh turistësh. Unë mendoj se Tropoja ka një potencial shumë, shumë, shumë të madh, sepse është e bukur nga do, që kur hynë në qafën e Morinës, ngelesh e manitu nga pejsazhi. Është një ndër vendet, mos them, me aq sa kam pa të pakta në Shqipëri që ka ngele e pa prekur. Rruga Koman Vaudejës të riparohet, sepse liçeni Komanit në anën tjetër të qytetit është një super perl. Një përgëzim për gjithë ata që kanë punu për rrugën që nga qafa e Morinës këtej, lidhjen me rrugën e Kombit, se është një diçka shumë, shumë e vlefshme në shumë aspekte, që kur është hapë, do me thonë, me qafën e Morinës, mendoj se Tropoja ka qenë më përpara e izoluar, po të hapet edhe kjo rruga nga ana e Komanit, do të ishte një fluks edhe më i madh nga shumë turistë, qoftë edhe vendorë.